Gjatë gjithë kohës në tokë, ndodhen 40 deri në 50 vulkane aktive, të cilat nxjerrin lavë, flurë apo gaz në sipërfaqen e tokës, dhe ka 1400 vene në tokë, nga të cilat mund të shpërthejë një vulkan nga momenti në moment. Guri i shkrirë në sipërfaqen e tokës quhet magma. Magma, kur del në sipërfaqen e tokës në rast se një vulkani, quhet lavë. Magma është shumë e nxehtë, ajo është e bardhë. Kur del në formën e lavës, ajo fillon e zvertet, ftohet, dhe vazhdon e ftohet, bëhet gjysmë kuqe dhe derisa kthehet në ngjyrën e një guri të zi, të djegur. Magma është e ndritshme. Poshtë kores e tokës, magma formon një top të bardhë të ndritshëm. Temperatura e magmës është nga 700 deri në 1300 gradë Celsius. Për shkak se magma ndodhet poshtë kores e tokës dhe nga presioni i madh në cilin ajo ndodhet, janë tretur të gjitha gazet që dalin nga ndësia e madhe që ka brendësia e tokës. Dhe normalisht këto gaze janë tretur tek magma ashtu siç tretet e dioksidit të karbonit tek ujë me gaz apo tek shampanja. Tek malet, pllakat e tokës janë të përkullura apo të thyra dhe magma e ka më të lehtë të dalë në këto vende. Në momentin që magma del në sipërfaqen e tokës, presioni i saj në atë zonë bie. Me rënien e presionit, gazet që janë tretur në magmë fillojnë edhe kthehen në gaz. Dhe kur kthehen në gaz, ato bymehen. Gjithë zona bymehet aq shumë dhe aq shpejt sa gjithë kjo presion i madh që krijohet shpërthen gurët apo shkëmbin tek malet dhe ky është ai shpërthimi domethënë i madh që ne e njohim si shpërthimi i vulkaneve.